Miravet kanë protestuar kundër zgjedhjes së Donald Trump si president në shumë qytete amerikane, duke filluar nga Boston e deri në Los Angeles. Në New York, mira protestues dolën në rrugë në qendër të Manhattanit dhe marshuan drejt kullës Trump, shtëpisë së Trump në Fifth Avenue. Qindra të tjerë u mblodhën në parkun e Manhattanit, Central Park, dhe brohoritën "Jo presidenti im". Media ndërkombëtare njoftuan se në protest ishin edhe hyje të muzikës si Madonna apo Cher, dy mbështetëse të forta të Hillary Clinton. Në Chicago, rreth 1800 njerëz u mblodhën para hotelit Trump International dhe kullës së tij dhe brohoritën "Jo Trump, jo Ku Klux Klanit, jo Shteteve të Bashkuara raciste". Protestat u përqendruan në qytetet përreth brigjeve që votuan me shumicë për rivalen demokrate të Trumpit, Hillary Clinton, por gjithashtu u zhvilluan edhe në pasionet e Trumpit në Perëndim dhe Jug si Richmond, Virginia, Omaha, Nebraska dhe Kansas City.